Si që edhe përmenda më herët, kem kam kënaqësi në këto momente që të kem dy prej këtyre përfaqësuesve, dy prej shqiptarëve të cilët kanë fituar duke qenë pjesë e këshillave komunal në dy zona të ndryshme, po i prezantojnë në këto momente, është zoti Tritan Myftiu, i cili vjen nga komuna e Bolzanos, dhe zonja ose zonjusha Fabiola Kodra, kandidate e Partisë Demokratike në qytetin e Vinjolos në provincën e Komos në Piemonte. Përshëndetje të dyve, kënaqësi. Atëherë, zoti Myftiu, po nis për ju. Sa e vështirë ishte që të arrinit deri tek kjo pikë, pra që të bëheshit zëri i shqiptarëve në zonën që ju përfaqësoni? Pe, arritjen në këtë pikë nga pikpamja politike do të thotë 15 vjet aktivitet politik. Në qytetin e partive, themi të qendrës djathtë italiane. Sidoqoftë, përveç këtyre 15 viteve, apo mirë themi paralel me këto 15 vite aktiviteti politik të Mirëfillit, janë 30 vite impenjim për komunitetin shqiptar të Bolzanos, me themelim e shoqatash, i bëj një program radio për 25 vitesh të përjavshëm në këtë qytet dhe në rrethinat e tij. Gjithashtu për një periudhë rreth një vjeçare e gjysmë kam botuar edhe një të përmuajshme shqip, që titulloj pikërisht shqip. Pra është diçka që vjen natyrshëm pas hap pas hapi, duke bërë një veprimtari të tillë, në fund arrin të kuptosh që për të përmirësuar gjendjen apo për të ndihmuar komunitetin duhet hysh atje ku, si që thuhet, është dhoma e butonave, pra ku vendoset, pasi në këtë mënyrë është më e lehtë të ndihmosh të gjithë komunitetin dhe jo një nga një, sepse kështu nuk ja del dot. Në komunën e Bolzanos ka një numër të lartë të emigrantëve shqiptarë të cilët kanë kërkesa dhe nevoja të ndryshme për fajsimi? Atëherë, në komunën e Bolzanos janë mbi 4.000 shqiptarë rezidentë, flas vetëm për qytetin, pra për komunën që nënvizuat edhe ju, nga cilët 1.500 kanë të drejtë vote. Dhe bëhet fjalë për një komunitet që ka si sfidë çfarë sipas jush? Pra cila është sfida juaj në përfaqësimin e këtij komuniteti në Këshillin Komunal? Atë, në Këshillin Komunal është normale gjatë gjithë këtyre viteve, unë kam punuar shumë në fushën e integrimit të komunitetit tim, por edhe të tjerëve, sepse shpesh herë kam punuar si përgjegjës në qendra pritjeje për të huajt, dhe natyrisht kjo është, të themi, lënda për cilën jam më kompetent dhe për cilën mund të japë më shumë në gjirën e Këshillit Komunal. Natyrisht që unë pas 30 vjetësh të banuarit në këtë qytet, jam një qytetar si gjithë të tjerët. Vetëm para më pak se një viti këtu u zhvillua një fushat goxha e ashtë për përsa i përket ndërtimit të një tramvaj ose jo të në qytet, dhe unë isha nën president i këshillit që kundërshton të ndërtimin e këtij tramvaj. Dhe arritëm të fitonim me 70% të votave. Pra me këtë duhet të them që problemet e shqiptarëve në Bolzano nuk janë thjesht probleme specifike e migrantës, tashmë pas 30 vjetës, janë problemet e çdo qytetari të një qyteti ku jeton dhe gëzon të mirat e privilegjet që qyteti i ofron, e natyrisht ka problemet që në këtë rast për shembull të shembullit që bëra trafiku i krijon. E qartë, në fakt tema e emigracionit, mos gabojmë, ka qenë një nga pikat më kryesore në fushatën tuaj elektorale, si përfaqësues i Partisë Fratelli d'Italia. Ka ndryshuar disi imazhi i të qenurit emigrant aty, flas në zonën që ju përfaqësoni. Gjithmonë i kemi ndjekur ato debatet e forcave të ndryshme lidhur me të pranuarit ose jo të emigrantëve në gjithë Italinë, por përqendrohemi te zona juaj. Atëherë, imazhi shqiptarëve në zonën e Alto Adiges, Bolzano është kryeqendra e kësaj province, ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar shumë pozitivisht, kjo edhe në sajt aktivitetit të shoqatës që unë drejtoj, por edhe të
aktivitetit të çdo shqiptari i cili ka bërë në atë të voglën e si shuhet italisht të përshoj këtë imazh me punën dhe kontributin që ky komunitet dhe të gjitha individ kanë dhënë për qytetin apo për provincën e Bolzanos. Përsa i përket të temës emigracionit, mendoj që ju i referoheni një video që unë kam bërë në Facebook, dhe kjo video më tepër se sa themi një argument i betejës zgjedhore, pasi është një mënyrë për të treguar pikpamjet e mia, pasi kundërshtarët e mi politik më sulmonin duke thënë që jam kundër emigrantëve. Dhe kjo ishte për të thënë në një farë mënyrë se cila ishte pikpamja ime, pasi në gjitha ato që thuhen në ato video, komuna bën as pak, jo shumë pak, po as pak për arsye sepse lënda e emigracionit është një lëndë që i përket parlamentit italian, pra është kompetencë qendrore e Romës dhe nga kjo pikpamje për sa i përket flukseve punësimit janë të gjitha dokumentacione apo itere burokratike që bëhen në kuestur, e cila është drejt përse drejt e lidhur me Ministrinë e Brendshme dhe nuk varet as pak nga komuna e Bolzanos apo nga çfarëdo lloj komune në Itali. Me këtë desha të shpjegoja pikërisht që themi lufta elektorale sjell edhe spekulime dhe si thuhet në italisht kolpi bassi dhe kjo ishte në një farë mënyrë ajo video që ju keni parë ishte në një farë mënyrë lëvizja ime për të mbrojtur për që më akuzonin. E qartë. Ndalem pak tek Fabiola Kodra, vetëm 25 vjeçë që keni fituar betejën e parë politike tuajën, si ka qenë fakt ky proces për ju, por edhe fakti që keni mësuar një pjesëmarrje kaq të madhe të shqiptarëve në këtë proces zgjedhor, apo jo, flas si kandidat. Po, atëherë, dua të filloj që them që më falni në qoftë se nuk do flas shumë mirë shqip, por erdha këtu që isha shumë e vogël edhe nuk shprehem aq mirë sa shprehem italisht shqip. E mirë kuptojmë, shqipja juaj është e kuptueshme, mund të vijoni pa problem. Mirë, edhe në qofë se do them një fjallë italiane... Nuk ka problem, nuk kompleksohemi nga ky, e mirë kuptojme, më kuptojme sigurisht që vetë po e thoni dhe po e dëshmoni, keni shkuar shumë e vogël në Itali dhe sigurisht që jeni rritur në atë komunitet. Përgëzime madje që keni arritur që ta mbani gjurën Shqipe. Për të ndalur të sfida juaj politike, si ka qënë në fakt kjo si eksperiencë? Atëherë, nuk kam shumë vite që jam brënda politike. Kam prej 2 vitesh që jam në ambjenteve të majtës, edhe u kandidova me partin demokratike. Edhe, por, për mua politika ka qenë gjithmonë diçka që ka qenë afër me kuptimin që në qofë se u kandidova, në qofë se fillova të luftë personale, po për komunitetin ka qenë gjithmonë sepse e kam ndjerë fort faktin që nuk i duroj dot mos barabazim sociale dhe gjinore. Kjo ka qenë në mos gaboj tema kryesore ku jeni përqendruar apo jo në fushatën tuaj? Po, temat kryesore për mua kanë qenë kjo këtu, fakti që të gjithë për mua duhet të jenë një lloj, fakti që femrat duhet të kenë një rol të ndryshme në komunitetin, solidariteti edhe puna mbi të gjitha shkolla, sepse mendoj që gjithë njerëzit kanë të njëjtën diritto. Të njëjtën të drejtë, po? Të gjithë kanë të njëjtën drejtë të jetojnë me lumturi. Edhe fakti që emigrimi ka pas një, si thuet... Mund të thoni në italisht, nuk ka problem, nëse do t'ju ndihmoj, po. Po, emigrimi ka pas një narracione shumë të keq nga... nga e drejta ke kjo di questo paese edhe shpesherë pra ka pasur një imazh të keq le të themi të emigrantëve aty dhe keni menduar se tashmë duhet të ndryshoj ky realitet apo jo duhet të ketë një
një tjetër përfaqësim ose një tjetër imazh që mund të ndryshojë edhe përmes përfaqësimit tuaj aty. Është ndodheni në një zonë që ka një numër të lartë, kjo është pyetje ndoshta e tepërt se shqiptarët janë gjithandej në Itali, po për të ndalur pak më specifikisht, ka një numër të lartë të shqiptarëve në zonën ku ju ndodheni, në provincën e Komos? Unë ndodhem në Vinjola, që është në provincën e Modenës. Edhe këtu kemi 25.000 njerëz. Komuniteti ma i gjerë është komuniteti shqiptar. Pastaj vinë është komuniteti marokin. Por, me thënë drejtë, komuniteti shqiptar në shumë zona nuk është një komunitet i përmbledhur me kuptimin që nuk është se ka një referent që mund të flasë, cili mund të flasësh edhe flet me të gjithë komunitetin. Kështu se në fushatën time kërkova të shkoja në çdo shtëpi edhe kisha përgatitur një flet për të gjithë në gjuhën shqip. Po. Për të prezantuar veten edhe për të thënë kemi nevojë të bëhemi komunitet i fort. Jo se kemi nevoja të ndryshme nga komuniteti italian ose nga komuniteti marokin, thjesht që të dim këtu është një komunitet shqiptar, le të njihemi, sepse unë mendoj që frika nga ai që nuk është që nuk e ka lëkurën ton vjen në herë të parë sepse nuk njohim njëri tjetrin. Dhe kur një person, kur një gjë e njeh, është nuk e as frikë. Është shumë e bukur kjo. Mirë me fjalë shqip, por dëshiroj që komuniteti, edhe pse është 25.000 habitantë njerëz, që ta heci një hap më përpara në këtë temë, edhe të shikoj njerëzit, jo vetëm shqiptar ose Atëherë, Fabiola, pati një shkëputje të zërit, sigurisht do të rikthehemi së bashku, ndërkohë vazhdoj edhe me zotin Myftiu. Zotin Myftiu, çfarë mendoni që është sfidë në këto momente që flasim për komunitetin shqiptar në përgjithësi? Dhe e shihni vërtet dhe ju, kështu siç është transmetuar në media, ju keni shumë vite aty, pra një arritje, një fenomen shumë pozitiv, faktin që kanë qenë në total 50 shqiptarë që kanë qenë kandidat në këto zgjedhje, pra që kanë marrë pjesë. Pa dyshim që kjo është një arritje, por është edhe një diçka e natyrshme, pasi shoqëria evolon, njerëzit marrin shtetësinë italiane dhe është e drejtë që nga këta pikërisht ketë persona të cilët kërkojnë të përfaqësojnë në komunitet dhe njëkohësisht të bëhen në pjesë e strukturës institucionale të qyteteve, provincave, rajoneve apo edhe të shtetit italian. Unë gjej shumë pozitive, ndryshe nga shumë të tjerë, faktin për shembull që në komunën e Bolcanos kemi plot 8 veta që u kandiduan në parti të ndryshme, dhe kjo është një integrimi e komunitetit tonë, pasi është, unë jam gjithmonë për parimin që integrim është kur gjithkush shkon atje ku gjen veten, pra i majti shkon të ke majta, i djathti shkon të ke djatha, dhe nuk jam për krijimin e një liste etnike, gjë që në fundit, tani nuk mund t'ja shpjegoj, por edhe teknikisht me sistemin zgjedhor të komunës së Bolcanos nuk sjell ndonjë përfitim të madh, ndërkohë kur nga pikpamja e imazhit, 8 veta që kandidohen në 8 parti të ndryshme, sipas meje është shumë më pozitive se sa krijimi një liste etnike, po diun që mund ta quaj shqiptare për Bolcanon dhe që do të fuste brenda 2 veta. Ndërsa kështu po të shkonin gjithë shqiptarët të votonin, ne mund të hynim brënda edhe në mos të 8, po 5 apo 6. Problemi kryesor është mungesa interesit, do të thoja, të komunitetit në përgjithësi për kundrejt politikës. Pasi po të mbledhish votat e këtyre 8 personave që u kandiduan, arrinë në 450 vota, për nuk arrinë në 500, ndërkohë që një mije e më shumë të tjerë nuk kanë
Nuk jam ngritur nga divani pra për të shkuar pranë kutive të votimit. Edhe nëse vejm 200-300 të tjerë që mund të kenë votuar partitë italiane, mbeten po prapë 700 të cilët nuk kanë votuar. Dhe për mua ky është problemi kryesor për sa i përket komunitetit shqiptar në Itali, që sidoqoftë mbetet si pas meje natyrisht, por edhe si pas shumë të tjerëve komuniteti më integruar në këtë shtetë. Dhe kam një pyetje që sigurisht nuk ka se si të mos ju a bëj në kushtet kur, le themi, keni eksperiencën e mjaftueshme si në realitetin shqiptar, në këtu në Shqipëri, po kështu edhe në Itali. Kur shini këtë lloj integrimi që ju shqiptarët e arrini shumë lehtë, mjafton që të angazhoni sa ç'duhet, të punoni sa ç'duhet dhe arrini pra. Vjen një ditë dhe arrini në Itali. Si ndjeni kur shini ende që në Shqipëri, besoj që i keni ndjekur gjitha debatet, ka sërish po të njëjtat fenomene që kanë qenë këtu edhe le të themi rreth 30 vite më parë, ose që të paktën i dëgjojmë të njëjtën retorik politike prej 30 vitesh. Nga kjo pikpamje, pa dyshim faji është i politikës. Gjatë këtyre viteve, me gjithë shpresën tonë për të ripërtërirë kjo politikë, kam mbetur gjithmonë metodat e 91-shit, për të mos thënë shpesh herë dhe përtej 91-shit. Unë personalisht shoh në këtë moment në Shqipëri dhe televizioni juaj, dhe thoja, është një ndër ata heroikët që vazhdojnë të rezistojnë ende censurës dhe presionit të qeverisë në Shqipëri. Dhe kjo është vetëm njëri nga aspektet e këti regjimit, thoja, pasi emër tjetër nuk gjej që të dhe. Unë kam ndjekur me shumë dhe bile kam ndërhyrë në një farë mënyre në favor të ruajtjes së ndërtesës e teatrit kombëtarit, cili për fatin e keq u prish. Kam ndërhyrë pra një organizate që quhet Dokomomo, e cila u shpreh dhe i shkruajti letër si kryeministrit, ministres kulturës atëhershme dhe kryetarit të bashkisë për mos shëmbjen e kësaj ndërtese, duke vlerësuar tërësisht nga pikpamja teknike dhe as pak nga pikpamja ideologjike apo politike. Në një kohë që unë personalisht, duke qenë një biri një familje të përndjekur, nuk mund të mos shtoj këtu edhe vlerat historike të asaj ndërtese, ku ishim bërë gjyqet të mërshme komuniste të me njëherë pas 25-ës. To janë vetëm dy aspekte që unë përmend. Dhe pa dyshim, unë mendoj që në Shqipëri gjërat mund ndryshojnë më mirë, për më mirë duke u larguar pa dyshim kjo qeveri që është në pushtet dhe duke ardhur një qeveri tjetër që ndoshta ka njësër probleme, pasi edhe opozita në Shqipëri nuk është e përkryer, por ndërrimi i portave, si që thuhet në kësi rastesh, është gjithmonë pozitiv, pasi i dërgon në ati që është në pushtet sot mesazhin që nuk e ka bërë si duhet detyrën, dhe që kur të vi herës tjetër duhet të përmirësohet. E qartë, ndërkohë, dhe një pyetje fundit për Fabiolën, cila është, le të themi, sfida juaj ose ambicia juaj, ndërkohë që sa po e keni hyrë kësaj rrugë, diçka shkurtimisht, pa e zgjatur shumë. Mirë, me sa duket, kemi sërish probleme me audion, Fabiola. Më falni, tani më dëgjoni? Pa tjetër. Po thoje që e di që gjithë Shqipëria di të flasi italisht, të kështu se shprehem më mirë italisht, lexova ca komente, më vjen shumë keq, por e vërtet është, jam i çik ignorante për gjuhën shqip, po kërkoj të përpiqem që ta mbaj gjuhën, se është e rëndësishme. Sidoqoftë, ambizione, da questo punto di vista l'ambizione, l'unica ambizione che ho è riuscire a fare del bene per le persone, perché non mi interessa avere delle ambizioni personali. La mia ambizione che kam, thot Fabiola, është që të bëj mirë për qytetarët, po? Ho scelto il mio corso di studi di laurea magistrale in economia e politica politiche pubbliche, perché voglio lavorare a contatto con la società e riuscire ad avere un ruolo amministrativo, non necessariamente politico, attenzione. Per passare un ruolo amministrativo, io domo zëshmërisht politica, poi io, non se arrivati un disha.
edhe non ho contato i voti, non ho contato quanti albanesi ci sono, non ho voluto candidarmi con l'idea di rappresentare necessariamente una comunità. La mia Nuk e candidatura è kandiduar stata. me idenë që të përfaqësosh domosdoshmërisht një komunitet, por Mi sono candidata con l'intenzione di rappresentare sì quello che sono. Quello che sono è donna, quello che sono è immigrata di seconda generazione, significa figlia di immigrati che qua sono venuti con i famosi Më gommoni. lërë ta përkthej edhe këtë, meqense po e bëjmë në këtë mënyrë intervistën, pra zgjodha të kandidoj për të përfaqësuar atë çfarë un jam. Jam një grua, jam emigrante e brezit të dytë, pra. E i miei genitori sono quelli venuti negli anni 90, quindi Prindit canale nel vitet 90. ricordo bene cosa voglia dire immigrazione. Oggi forse ce ne dimentichiamo, oggi forse è diventato il punto focale di questa comunità italiana ma anche europea. Oggi c'è stata l'accordo a livello europeo, un accordo che personalmente non, di nuovo non capisco e non condivido. Sicuramente come ha detto anche Presidente, una volta del Parlamento europeo, ognuno guarda il proprio orticello. E E qartë, për ta përmbyllur Fabiola, se jemi në limitet kohore. Mirë, nëse nuk e gjë tjetër për të shtuar, unë të falenderoj shumë, falenderoj dhe Zotin Myftiu, falemderit që morëm nga koha juaj për të përcjell dhe themi këtë realitet të pozitiv, duhet sa në këtë rast, të shqiptarve në Itali. Ju uroj suksese që të dyve dhe sigurisht gjithë atyre që kanë fituar në këtë zgjedhje. Kënaqësi. Dhe shpese në punën tuaj, pasi është me vërtet një ndër të pasë televizion që mban akoma ndezur të themi flakën e së vërtetës në Shqipëri. Ju falenderoj, falenderoj, kënaqësi.